Një sekret. Unë ka marrë vesh që ky kryetari juaj i bashkisë ju ka shumë xhan. Më kanë thënë që në përgjithësi ka më shumë xhan çunat. Është e vërtet apo jo? Po! Paska çunat, ha? Po e di pse i paska çunat? Se po, se paska dy çuna shumë të bukur si puna juaj. Tani shtyhemi dhe pak fare më mbrapa. Wow, shikojeni babaqyshin!